Arjola, Demiri dhe më përdhëm për ndjekësit që kritikuan lëvizjet e saj provokuese në Kishë. Në videon e Arjola, Demiri duke kërcyer në ambientin e një kishe me lëvizje provokuese ka vendosur ato në shënjesën e përdoruesve të rrjeteve sociale. Të shumtë ishin ata që dënuan veprimin e aktores, e cila së fundi ka bërë një reagim poshtë postimit në fjalë. Për të gjithë këto moralisa që bën këto, e sidomos këta që shohin veprimet e mia me lupë e i zmadhojnë e i bëjnë Allahun harruj. Veprimet e veta nuk i shohin se nuk u del koha. Pikërisht për këtë kishë u mbajt aktiviteti i përvitshëm Albanian Rots, ku festuan, kënduan e kërcyen rreth 300 të ftuar të gjithë shqiptar. Tani, unë pse mos të kërceja, apo vetëm unë jo, se unë zbëm, po i një ore shifti punën të juaja, se na keni knoq fare me këto morale, që s'diku i blini e sa ju kushtojnë kilogrami, se i shifës një shtenjë, a kështu i blini shumë lirë. Shkruan ajo ndër të tjera, me sa duket, ajo Arjola Demiri ka qenë shumë nervikosur me komentet e fansave të saj.